minimizoni kështu gjëra dolla. Në mënyrën më të paturshme, si minimizoni gjëra? Hajde tjetri thotë se meriton. Okay. Si minimizoni gjëra të plak? Se kjo është më absurdja, një mlef që derdhe dhe nuk e di pse. Dhe nuk e di pse, të betohem. Ashtu, a? Shu, a? One in a million. Që vrisin për punën. Si ka mundësi pra kur Hedi... Shembo. Si ke halin me i dëmë? Të një më i dëtë në rëngjë? E Egla. Të një më i dëtë? E Egla rëfimi. E di gjoja se po më fletë kë gjoja. Të një më i dëtë? Prapë, të folë dy aktorë, cili është artist më e mje dhe s'ka vlerë. Mund të flasësh në mungesën time, pa tjetër. Ti atë lejnë, më fali qik? Ikë zë pëtë vjenë nera o zemra. Po më vjenë. Sa po e bëra një këshu për ty, Kastila? Ikë zemra. Kjo nevojtë të masturbore shumë. Jullë. Ka dalë nga vede e vre. Ajo është rrë. Ajo është ka për një ullë. Ashtë ka për një ullë. Po totalisë më va. Qa të bëndi jo? Jënë të rezumë. Pim! Qa po thoje, Frank? Veq edhe ti hejti qdo batu që më qohet mu me kesh t'i kësh. Më kërë shumë respekt, është nesë. Qiko, meriton, hajtë se zvijen këtu të flasin? Jo mërë se zvijen kur dënë ti. Hajde. Sinqeri, se kjo jo, unë nuk e lejoj që të bëndosh. Hajde, jo kur dënë ti. Se së është normalja, u vëdëm, plasë ku duon, nuk u vëdëm të me... Ajde, se jam mundu të shifë të lutëm, po të them plutëm, hajde flasëm. Ta një smoj. E di, se dhe në grobë. Ta një smoj. E di, se pasaj ku firmoj më unë që... Ta një smoj. Ti njësë, tëke, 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 gjithë ti momentin, mirë, që të vi unë kur të duash ti. Bravo, okej, kur të gjithë në momentin, më thuj ti. Sepse kjo kjo të zgjithë, por mos më tuj fjallë këshu në ajer, pa më thëri tjerë që të flasim veqë. Do flasim bashkë, dhe do sharohemi, po në fakt... Su që më thuj ti... Ti qeshe, e glalë qoj batutën për mu, ta e këmë shu njo, dhe ti qeshe. Po, vite me qesh. O, po kjo është... Si vje me qesh edhe kur thu ti... Po ti qesh... Vje me qesh edhe kur thu ti... Po ti qesh për lisin... Po ti qesh për lisin, lips, po qesh me eglën për mu. O, përdorus, o, përdorus. Ti qesh me lisin. Po qa po kërkon ti që të kemë debatur me këte? Për qka i ki? Qa po kërkon ti të kemë un debat me Romeo? Ti ke kërku që me pas debat Romeo me mu. Në momentin... Jone me ty. Mose futi Romeo, se mundesh me futi vetë. Ti po qesh për lisin, edhe që duhet të që qeshë për lisin. Po kjo qeshë, qa, volem prajnë që qeshë. Duhet qeshë për lisin. Po qeshë me... Qa mirë, s'po e futa. Duhet qeshë për lisin. Ti kur qeshë me eglën për mu. Po qa po përdor, qa do të zje, mu ne kam sheshu. Po du me tregu në ty që ti qeshë për lisin. Nuk që ditëm se qeshë për mu ti. Je përdorus i kategorisë parë. E kumë shu. Edhe rita që ti se je tje që rrim fa me Gacianove. Dhe veç pak Francesca të ljudna. Sot, ju jeni të përdoru sa, që të të bërë? Francesca, mu së përzit ljudna. Në qatë kishtë në dyra? Dhe ti e bënë, që që nuk që ditë më ne. Nëse ti qesh kër e i glatë thot ashtu, a më lutanë. Po pse, kur the ti në katranus, qesha? Nuk e di për ata që ka që është për më katranu. A e the dhe Big Love, më katranu, qeshë, vla, që të the? A e talë me mu dhe ti qeshe. Gjese si burash, kur t'kesh momentin të, më thërët t'lasim vetë mos bëjmë cirë. Lejtare binake. Mos të bëjmë cirë me këto. Lejtare binake. Binake. Po me mundin pecin këto loja, dhe t'je din shumë. Nuk të dëgjoj fare. Je lejtare binake, thash dhe me mundin pecin këto loja. Nuk ja lejtare binake, ke shumë gabim meriton. Okej, dhe është të turpë që mundu është me më thonë, po dhe me më shtim probleme Romeo. Sepse nëse më thuj që eshe për lisin si bje, po fund halë. Unë e kam si se mu me këte, do përdojrë shti që eshe për lisin. Tjeku të kunder të në që me ndonë. Se ti e mundu me mështime Romeo në komplet. Se qesh me lisin, qa lidit, që do ma përdojrë, qa të duhet ty me qa qeshur. Mirë, s'po fulëshërri, që të duhet ty me qa qeshur. Mu, ti më qesh.